të nderuar profesorë së media, e kemi thirrur këtë konferencë për të informuar qytetarët e komunës sonë lidhur me fatin e pronës 4732/3 në fshatin Zaskok, pronë e cila u tentua të devijojë dhe të kthehej në pronë private, por që presioni i madh politik dhe qytetar nuk e lejuan gjë të tillë dhe kjo pronë është kthyer përsëri në gjendën e parshme. Pushteti komunal i Ferizajt, që nga fillimi i këtij mandati, një nga prioritetet kryesore ka pasur këmbimin e pronës komunale. Do të ishte normale, sikur ky këmbim të bëhej për interes të përgjithshëm dhe të ishte në funksion të qytetarëve, por për fat të keq ka ndodhur kundërta. Ky pushtet ka tentuar që të jetë në shërbim dhe në interes të personave të caktuar. Vlen të theksohet se që në fillim të mandatit, komuna është marrë me këmbim të pronave komunale që kanë qenë të destinuara për interes publik, si parqe, rrugë dhe varre, të cilat janë tentuar të këmbien me pronat të personave fizik, të cilat pronat e tyre kanë pasur të një tjetër kategorie, si për shembull ara të ndryshme dhe jo në të njëjtën zonë ashtu siç është përcaktuar me ligj. Pushtetarët duhet ta kuptojnë që zgjidhja për një individ ose biznes të caktuar nuk duhet të bëhet në dëm të interesit të përgjithshëm publik dhe në kundërshtim me ligj. Por, fatmirësisht, disa tentime të tilla për këmbim pas reagimeve tona janë ndaluar në Komitetin për Politikë dhe Financa dhe nuk janë proceduar fare për këvend. Pas dështimeve për të bërë këmbimin e pronave komunale që kanë qenë në interes të përgjithshëm, tashmë është bërë zakonshme që të bëhen këmbimet e pronave komunale që personat të caktuar më i kanë uzurpuar dhe janë ndërtuar në to. Një gjë e tillë për ne është e papranueshme. E kemi thënë edhe në kuvent që nuk është kuvent i komunës ai që e bën këmbimin e pronës së uzurpuar, sepse kjo formë e këmbimit i legalizon ato dhe hap rrugë për të tjerë që të uzurpojnë pronën publike. Është ligji i cili përcakton qartë se si duhet proceduar me pronat uzurpuara dhe kjo vjen në nivel vendi. Përveç legalizimit të pronave të uzurpuara, ky pushtet kohët e fundit ka gjetur një mënyrë tjetër për të dhënë pronën komunale, duke devijuar atë, pra duke anashkaluar në këtë mënyrë kuvendin e komunës dhe ndërruar pronarët në mënyrë të jashtëzakonshme. Pra, sot ju kemi thirrur për të njoftuar ju dhe qytetarët për një rast të tillë konkret, për pronën 4732/3 që ndodhet në fshatin Zaskok. Kjo pronë, që ka qenë pronë komunale, është tentuar të devijohet dhe të bëhet pronë private, por vetëm pas reagimit të guvernatorit ton Besim Hazijet dhe banorëve të asaj rane, kjo pronë është kthyer përsëri në gjendën e parshme. Presioni qytetar i bazuar në fakte ka triumfuar dhe prona është kthyer në gjendën e saj fillestare, por që për ne është e dyshimt se si arriti që kjo pronë të kthehet në pronë private, e u që u deshën shumë muaj për ta kuptuar që është pronë publike. Tentimi për ta devijuar apo ndryshuar pronarin e pronës kundërligjshëm për LTK-n është e papranueshme dhe një gjë e tillë do duhet të merren organet kompetente të hetuesisë dhe prokurorisë. Për më shumë rreth këtij rasti, jap fjalën kolegu Besim Hazir, i cili është marrë që nga fillimi në këtë rast. Faleminderit. Faleminderit shumë. Përshëndetje të nderuar. Prona për të cilën bëhet fjalë është parcela me numër 4733/3 në fshatin Zaskok, e cila ka qenë pronë publike gjithmonë dhe për një gjë të tillë ka qenë në njohuri i gjithë komuniteti. Interes i banorëve të asaj zone ka qenë të ndërtohet diçka në shërbim të qytetarëve. Realisht ka qenë e destinuar për ndërtimin e strimorës për banim social, por para disa muajve kemi vërejtër që personat të saktuar kanë filluar punimet atë, i bindur dhe i shqetsuar për devijimin e pronës publike në cilësin e kuvendarit, jam angazhuar në të gjitha format për të ndaluar këtë gjë. Fillimisht kam takuar drejtorin e pronës, katastrit dhe gjeodezis për të interesuar se çfarë ka ndodhur me pronën në fjalë. Dhe më është thënë që të pres 2 javë. E që në fakt për këtë periudhë nuk më është ofruar kurfar informacioni. Pas kësaj periudhe në mungesë të informacionit dhe në formë pakënaqësie kemi protestuar me bashkëvendasit në vendin e ngjarjes dhe për këtë shqetësim tonin kemi shprehur dhe në mediat lokale të komunës tonë. Të shqetësuar se kjo pronë po tentoi të devijojë jashtëligjshëm e nuk po gjenim dot zgjidhje, jam detyruar që me bashkëvendasit si adresë kryesore të shqetësimit tonë ta takojmë kryetorin e komunës zotëri Agim Aliun. Njëjtë edhe kryetori Aliu u zotua se brenda 2 javëve do t'i kemi informacionet e duar për këtë pronë, e që kaluan muaj të tërë e informacion zyrtar nuk në erë asë njëherë. Dhe gjithë kësaj kohë i vetëm informacion nga ona drejtorit ka qenë se pronë në fjallë është këmbyer rrëdhë viteve të 90-a. Me një person fizik, për të cilën kemi qenë në djeni i gjithë të gjithë, por vendi i atërshëm me koordinatat e të njëshme nuk janë përfudhur me njëra tjetërën. Neglizhenca e treguar nga ona drejtorit na ka detyruar që në vazhdimsi në sondat e kuvendit të komunës të ngrisim si çështje. Pohimet tona për dyshim, për devijim të kësaj prone nuk janë marrë parasysh dhe si pasojë kësaj kemi pasur debate të shumta gjatë sondës së kuvendit të komunës. Nga njëherë kemi qenë të ashpër, por gjithmonë në mbështetje të kauzës tonë.
pas presionit të madh që është bërë, si në këvend dhe por edhe nga qytetarët, pas varritjeve të shumta të panevojshme në seancën e fundit të kuvendit të komunës, drejtori i prunës na informon që puna është kthyer në gjendjen e mëparshme. Por asnjëherë nuk ka dhënë sqarime se pse ndryshuan koordinatat, e që njëherë të bëhet prunë private e tash të kthehet përsëri në gjendjen e mëparshme në prunë publike. Pra, dua të njoftoj banorët asajone, si dhe gjithë qytetarët e komunës tonë, se tentimi për të devijuar këtë prunë ka dështuar. Dhe se pruna është thyer në gjendjen fillestore, ku do të jetë prunë publike, e mundur për të destinuar për ndërtim të ndërmjetësirë dhe fushë sportive, apo çka do tjetër që është në interes të qytetarëve. Për fund krejt, dua të falenderoj kolegët të cilët na mbështetën dhe besuan në të drejtën tonë.